Gjuhës ndërrojmë sërish së bashku me këtë tre testere, do t'jemi në vijimësi me studimin e gjuhës gjermane në nivelin A1-2. Fillimisht do t'ju përshëndesim, mirë se vini sërish në serinë tuaj të re. Willkommen zur Rückzu Ihre neuen Serie. Dhe do t'jemi në vijimësi me shtyrën vijuese të nën temës së 5 më duhet të punoj në fundjavë. Për radhë është kjo fjali, një fjali të ftore me dy gjymtyrë të saj. Konkretisht kryefjalën në këtë rast e përfaqësuar nga parëmri vetor, ich, une, dhe kallëzuesin e përbër nga dy folje, folja gjysmë ndimse, müssen, e zgjedhuar në vetën e parë në numrin njëjës, koha e tashme, muss, dhe folja ndjekse, e folja gjysmë ndimse, arbeiten, folja arbeiten, dhe do të vinë në pjesore, dhe ne do të përkthejmë muss në shqip me foljen e ngurcuar, duhet, un duhet, dhe foljen ndjekse do ta përkthejmë në shqip në mënyrën lidhore, duhet të punoj. Atëherë në këtë ushtrim të radhës do të jemi me një ushtrim të tipit lezën, ku do të kemi disa vende bosh dhe do të kemi në dispozicion disa etiketa të lëvizshme dhe duhet që secilën prej tyre ta vendosim në vendin e duhur. Atëherë le të fillojmë me, do të kemi konkretisht dy pjesë. Le të fillojmë me pjesën e parë. Thot Montax, kemi thënë pra në rastin kur do tilla le të themi fjalë, sikurse Montag, që është në vetvete në origjinë edhe emër, dhe Montag, nëse marrin këtë pra vështesën së formohet prej tyre ndaj folje, është e njëjtë sikur të thonim am Montag, është e njëjtë edhe kur themi Montags, pra do thotë në ditën e hënë. Dhe shikojmë këtu se cilën nga këto folje gjysmë ndimse mund të vendosim këtu. Dhe realisht për këtë duhet shikojmë tek folja ndjekse e foljes gjysmë ndimse që do të vinë në fundin e fjalisë. Në fakt për të marrë një, le të themi, përshtypje më të saktë se cila folje do të vendoset këtu, sepse e para folja kënen tregon mundësi, aftësi i thamë, apo edhe një tip leje, apo një tip, le të themi, lirie. Folja mysër e dyta, pra tu vinë që të dyja të zgjedhuar në vetën e parë, në fakt në vetën e tretë, sepse zgjedhim në vetën e parë të numrit njëjës dhe në vetën e tretë të numrit njëjës në kohën e tashme, për këto folje gjysmë ndimse është i njëjtë. Folja mysën nënkupton në fakt një detyrim, një detyrë, një shtrëngim, dhe me sa duket këtu shkon në folja mysën, sepse realisht të hënën kryesisht pra shkohet në punë dhe prandaj personit i duhet të Montags. Dhe shikojmë në fakt është zgjedhimi i foljes mysën për vetën e parë të numrit njëjës koha tashme, por thamë që vlen njëti zgjedhim edhe për vetën e tretë, e azi mus. Mendojmë që ky është për realisht me, le të themi, barimin e ushtrimit do t'i kthehemi sërish, ose kësaj pjesë të këtij ushtrimi do t'i kthehemi sërish këtyre etiketave të lëvizshme, këtyre më konkretisht foljes gjysmë ndimse. Ju japim një shikim të fundit. Pra thot Montag, në ditën e hënë, muss ich, mund ta përkthejmë, kemi thënë edhe të hënave, muss ich, ne në gjuhën shqipe e sjellim domethënë me liri kryefjalën un duhet, dhe po kështu e sjellim edhe një herë pas kryefjalës edhe foljen ndjekse. Prandaj në shqip mund ta përkthejmë të hënave, un duhet të zgjohem, aufstehen, të zgjohem ose të ngrihem. Në kuptimin të ngrihem nga shtrati. Fry, tu është pikërisht ndaj folja fry, që do të thotë herët. Dhe vjen më tutje, mein Kurs beginnt schon 8 Uhr. Thotë kursi im, shikojmë këtu mein Kurs beginnt, i bie që mein Kurs është kryefjala dhe beginnt është pikërisht kallëzuesi. Pra folja beginnt do të zgjedhohet në vetën e tretë numrin njëjës kohë tashme. Këtë trajt është një folje e rregullt dhe do të
Përbëjnë në këtë rast pra kuptimin e saj standard, pra fillon mein Kurs, kursim, fillon schon 8 Uhr. Schon, kemi thënë, në kuptimi bazi, schon është qysh mund vi ose tashmë, ose pikërisht mund ta marrë këtë kuptim në këtë rast, schon 8 Uhr. Por në kuptimi bazë standard është tashmë, ama këtu kemi thënë mund ta marrë këtë kuptim, kuptimin qysh në rastin kur vjen shon me le të themi me një tregues kohor. Pra qysh ose pikërisht, edhe pikërisht mund të jetë një nga kuptimet. Dhe vjen donë stak, pra edhe një herë thotë kursi im fillon në qysh në orën 8, donë staks beginnt der Unterricht. Shikojmë këtu karakteristike për rastin kur ja zë vendin edhe më sipër në fakt edhe fjalinë e parë, por edhe këtu kur ja zë vendin në krye fjalës një tjetër gjymtyr, krye fjalë do shkojë më një herë pas foljes së zgjedhueshme, edhe këtu e njëjta montax. Dhe shikojmë ku ka ardhur krye fjala ish më një herë pas foljes së zgjedhueshme. Në rastin e parë folja e zgjedhueshme është pjesa e parë e kallëzuesit të përbër, pra folja gjysmëndimse, müssen e zgjedhuar në muss. Kurse këtu në fakt kemi vetëm një folje të vetme e cila do të zgjedhohet. Ne shikojmë se ku ka ardhur kryefjala më njëherë pas folës së zgjedhueshme, sepse vendin e saj, pozicionin e parë, vendin e saj të zakonshëm të kryefjalës e ka zënë kjo ndaj folje që përbën një rrethanor kohe. Donnerstags thotë, kemi thënë kujdes pra Donnerstags dhe Dienstags. Në fakt tu kemi edhe emrin Donnerstag. Është emri i një ditë të javës, është pikërisht emri i ditës së enjte. Kurse Dienstags është emri i ditës së martë. Ndoshta një varse memore që mund ta bëjmë është që e marta vjen para të enjtës dhe po kështu Dienstags ka D edhe I. Shkronja I vjen para shkronjës O, kurse Donnerstags ka D edhe O. Pra të enjtëve mund ta përkthejmë edhe në ditën e enjte. Beginnt fillon der Unterricht është kryefjala këtu. Shkojmë pra është një emër i gjinisë maskullore. Begin der Unterricht erst 13 Uhr. Ku erst është një ndajfolje konkretisht. Dhe ne do ta përkthejmë erst pra me kuptimin bazë të saj. Vetëm ky është kuptimi bazë, por një kuptim tjetër i saj është jo deri në pra me kuptimin jo më para se në orën 13. Por një tjetër kuptim është fillimisht në këtë orë, do të jenë kuptimet kryesore, ndoshta këtu do të thonë ne mund ta përkthejmë duke filluar në orën 13:00. Pra, që do të thotë, pra kompletohet kuptimi i fjalës thotë Donnerstags, pra të enjtëve, fillon në mësimi duke filluar në orën 13:00 apo vetëm në orën 13:00, por këtu nuk në gjuhën shqipe nuk tingëllon mirë vetëm në orën 13:00, por do të themi duke filluar në orë ose duke filluar nga ora 13:00. Dhe vjen më tutje thotë das ist praktisch. E kemi marrë në fakt edhe në ushtrimin pararendës që këtu ideja është që personazhi ynë që po flet për veten e saj, këtu është mësuesja e gjermanishtes, dhe thot das ist praktisch, pra logarit për vetën e saj që kjo gjë është praktike. Dhe mi praktike nuk kuptohet që është diçka që të jep lehtësime, pra është diçka dobishme që përbën lehtësim. Dhe vjen tutje i shikojmë këtu e fundit fare korrigieren. Atëherë tu do të jetë mbas lehtësimit vjen mundësia, pra ich kann formi tax. A pse është praktike? Pse është e lehtë, pse është e dobishme, le të themi ky fakt pse përbën një dobi, pra fakti që në ditën e enjte fillon mësimi pikërisht në orën 13:00, pra pas dite, sepse thot ish kanë formi tax einkaufen gehen, pra einkaufen është e para, që vjen për kanë, oder die Hausaufgaben korrigieren. Pra un mund dy gjëra ka përmendur, un mund formi tax, pra para ditëve, këto ditë të caktuara,
kur mësimi fillon 5 dite, mund ne në Shqipe për këtë mënyrë pas mund edhe sjellim edhe forin ndjekse. Mund të bëj pazar para ditëve. Pra mund të bëj pazar, ne mund ta përkthejmë edhe me të bëj blerjen e sëmundjeve të nevojshme para ditëve. Einkaufen gehen, në fakt do ta përkthejmë unë. Mund të shkoj të bëj pazar. Mund të shkoj të bëj pazar. A këtu realisht shikojmë kemi tre forje që e përbëjnë këtë kallëzues të përbërë. Einkaufen gehen. Dhe shikojmë se si do tjetë radhitja. Pra së pari, do tjetë në pozicion në dytë folja në gjysmë ndimëse në fakt në këtë rast kënë. Pastaj do të vi folja ndjekse dhe pastaj edhe folja gehen. Pra këtu do tjetë kuptimi unë mund të shkoj të bëj pazar para ditëve oda dhe pastaj kemi lidhsen në bashkëndice që do të thotë që blen e njëta folje gjysmë ndimëse edhe për këtë folje ndjekse. Oda di Hausaufgaben ose korrigjieren, të korrigjoj detyrat e shtëpis, pra të nxënësve. Shkojmë këtu, pikërisht folja gjysmë ndimëse kan. Dhe vion më duhet të thotë Dienstags. Dhe shikojmë fjalin që të vendosim. Ich zu Hause bleiben. Dann habe ich frei. Tu mund tjetë sërisht kan. Kan ich zu Hause bleiben. Dienstags tam, pra kujdes, Dienstags, dëja, mer i-ja, para os, pra bëhet fjalë për të martën dhe jo për të ejnëtën. Të martave, ose ditën e martë, kan ich zu Hause bleiben, kan bleiben, mund të qëndroj, pra, unë mund të qëndroj zu Hause në shtëpi, dann habe ich frei. Tu dann, ne edhim që kuptimi bazis saj, është një ndaj folje, do të thotë, pastaj, kurse në këtë rast mund vjen, mund të vi kuptimi, duke qenë se, ose nga që habë ish fkaj, nga që unë e kam të lirë, pra ditën e martë, nuk punon, dhe vjonë, më tutja am vohën endë, qikojmë pra vohën endë, si që thamë edhe në ushtrimin e më parshëm, nuk do të funksionoj që t'i vendosim së në fundin e saj, por duhet të vi në trajtën e një emri me parafjallë, pra am Wochenende në fundjavë, tu am përbëm pikërisht parafjallën an plus dem, është një emri gjinisas njanset das Wochenende, që do të marë në rasën dhanore, këtu është në rasën dhanore, sepse an përbëm vendodhi në këtë rast, dhe kemi thëmë parafjallë an, kur përbëm vendodhi, do t'a vejmë që vjen pasajtë rasës dhanore, këtu kemi an plus dem, nëja është quar dhe nërës për emrin e gjinis asnjansin në tajtë në shquar Wochenende. Am Wochenende në fund javë, atëherë në këtu mbetët kjo alternativ, muss ich auch nicht arbeiten. Unë nuk duhet, pra, unë nuk duhet të punoj gjithashtu. Pra, jo vetëm në ditën e martë, së ditëve të marta, por edhe në fund javë. Dhe, jo shkon, për t'i parë dhe një shpetë shpetë, pra, realisht në rrasin e parë mund taks mus aufstehen shkon, në këtë rras, pra i duhet të zjohet, pra nuk është është diçka me dëshirë, por për arsye pune, kan einkaufen gehen, mund të shkoj e të bëj pazarin, pra kjo është diçka e mundshme, pra vlen këtu kan, po kështu, Dienstags kan ich zu Hause bleiben, pra mund të qëndroj në shtëpi, pra mund edhe të dal, por mund edhe të qëndroj, pra shkonë sërish këtu, por e gjysmë ndimë se këtën, kurse këtu vohën endë mus ish nish arbeiten, nuk duhet të punoj. Herë i bje që këto janë realisht vëndet e duhura për këto por e gjysmë ndimë se për të kaluar të këpjesa e dytë e këti ushtrimi. Për të kaluar të këmateriali dytë, jemi me personajin tonë në duke, pra e shikojmë është një doktor, personë, profesionin e doktorit, thot es ist jetzt 22 Uhr. Në shikojmë këtu es ist jetzt 22 Uhr. Është një nga raset kur do të vi es këtu si një dhe themi krye fjallë formale, kemi marë pra shumë dendur që ne në Shqipë mjaftohemi thjesht me kallëzuesin, themi është ora 22.
Kurse në gjermanisht duhet që të jetë së bashku me foljen edhe një kryefjalë, dhe në këto raste, kur bëhet fjalë për një trajt të tillë, pa vetore të fjalisë, atëherë do të vijë dendur, si kurse tek eskipt, asist, çështjen e orës, në çështjen e motit, do të vijë kryefjala formale, es. Thotë, është ora 22, pra është natën vonë, ora 10 e natës, dhe pastaj thotë ich, dhe këtu duhet sjellim një nga katër këto. Në fakt janë dy folje, por kemi nga dy për secilën për këtyre foljeve për të vendosur në këto vende bosh. Duhet shikojmë vijimësinë e fjalisë ich, boshlik, oft, lange, arbeiten. A këtu me foljen arbeiten zakonisht preferohet ose le të themi nën kuptohet që bëhet fjalë për mus, personi punën e shoqëron me duhet të punoj. Sidomos kur vjen çështja që është një punë që bëhet për një kohë të gjatë, thotë ich muss oft lange arbeiten. Unë duhet shpesh të punoj gjatë, të punoj gjatë. Dhe vjen më tutje, mein Tag heute war anstrengend und ich bin müde. Tu pra jemi me kryfjallë mein Tag war, pra kryfjallë mein Tag dita ime, shikojmë pra është në rasën emrore, një emrë gjinis mashkullore, shikojmë se si për emri pronor, përcaktor, mine, këtu, do të lakohet njëtë si kurse edhe një e pashquar ein. Mine tak, pra në rasën e mërore, në trajtën e pashquar, njëja, ein do të ishte këshu, edhe mine njëtë pra do të lakohet. Po të dita ime, hojtë, sot, va, kemi foljen zajnë këtu, koha e pakryrë, folje që rigut, a është kvalenti i saj në Shqip, ishte dita ime, sot, ishte anstrengend, anstrengend, kemi këtu biemër të formuar nga folja anstrengend, dhe në momentin që i vendosim një dë kësaj folje, kemi të bëjmë atë që e njohim në gjuhën gjermane si, të më thënë, pjesorja e parë, kemi dy pjesore, pjesorja e dytë në gjermanisht dhe pjesorja e parë. E në shqip fakt kemi vetëm një pjesore, kurse në gjermanisht kemi pjesorën e parë. Dhe bëhet fjalë për këtë rast, pra për formimin apo mbiemërzimin e një folje, folje të mbiemërzueshme. Dhe pjesorja e dytë bëhet fjalë për ekuivalentin e pjesorës në gjuhë shqipe, pra bëhet fjalë për atë që ne në gjuhë shqipe e quajmë pjesore. Për shembull, nëse kapim por në fjalë, anstrengend, do të thotë sforcoj, ose sforcojem, ose tendosem, pra, ose raskapitem, pra, unë të përkëthejmë këtu, raskapitur në gjuhën shqipe, do tjetë pikërisht pjesorja, nëse do të themi sforcohem, forcuar do tjetë pjesorja, dhe nëse ne do të formojmë një mbiemër në Shqip, ditë e sforcuar do të themi, ditë për raskapitur për shemo, raskapitëse, kurse në gjermanisht është një tjetër mundësi, që folje të cilat marin mbiemërzim për mes mbaresës dë, quajmë pjesorja e parë. Pra thotë, dita ime sot ishte raskapitse, ose ishte, si shtam, do shta një nga përkëthimet më të, e temi, qëlluar, do t'ishte, ishte sforcuese, sforcuese, pra, kam bërë mbi mundësit, si të thuash, ose mbi normalitetin që mund të bëhet. Und ich bin müde, dhe unë jam i lodhur, müde, i lodhur. Në shikojmë këtu në këtë ras, pra, kemi të bëjmë me ardhjen e këtyre mbiemrave pas foljes këpujore, zajnë, dhe do të përbëjnë kallëzuesor të kryefjales. Pra, do të kallëzohet përmes këtyre mbiemrave për karakteristikat të kryefjales. Para, anstrengend do të kallëzohet për ditën e personit, kurse müde do të kallëzohet për kryefjalen tjetër në fjalin e dytë,
kryesore të lidhë me këtë lidhës bashkëndice und, që është pikërisht fjala ich, pra personi vet është i lodhur. Dhe vjen më tutje aber jetzt. Këtu duket qartë që e ka vendin pikërisht të kjo folje që së ndihmëse folja kënë e zgjeduar në vetën e parë në njërës kohet tashme aber jetzt kan ish në hause gehen që të në kujdes kur flasim për shtëpi do të ketë një trajt të ngurt kur themi shkoj për shtëpi do themi cu do më thënë nach hause nach hause e kur themi gjendem në shtëpi do themi cu hause pa nyje para emrit shtëpi. A thot por tani ish kan nach hause gehen në shqip do themi direkt un mund të shkoje në shtëpi. A përbën një mundësi të personi dhe vion morgen mus ish sërish me punën vjen do më thënë mus mendoj dhe realisht isur edhe nga vendi që kanë ngelur bosh i bie që kjo është alternativa e sakt. Morgen muss ich nicht arbeiten. Nesër un nuk duhet të punoj. Ich kann lange schlafen. Un mund të flej gjatë. A mendojmë që kjo duhet jetë, e shikojmë edhe një herë, muss arbeiten. Shikojmë dy herë vjen muss arbeiten, pra çështja sidomos kur lidhet çështja punës me orë të zgjatura i bie, pra që është folja duhet. Edhe këtu morgen muss ich nicht arbeiten, nuk më duhet të punoj. Dhe përsa i përket nach Hause gehen, shkon pra mund të shkoj në shtëpi. Ich kann lange schlafen, mund të fle gjatë. Ne dojmë që këto janë pikërisht vendosjet e duhura, ose përzgjedhjet e duhura. Është momenti për të parë rezultatin. Klikojmë tek das Ergebnis. Dhe na rezulton që këto janë realisht zgjedhjet e sakta për këtë ushtrim për të kaluar tek ushtrimi i radhës. Atëherë kemi një ushtrim të tipit të alternativave. Kryeradha është ich kann schlafen, er hasse mal her und mund të fle. Hast du morgen frei? Nein, ich kemi këto alternativa kann apo muss. Tu do zgjedhim muss arbeiten, pra duhet të punoj, sepse muss tregon një detyrim. Dhe kështu do të shikohet pra që është edhe ngjyrimi i tekstit në këtë dialog. Personi thotë se duhet të punoj, prandaj nuk mund të ketë pushim ditën e nesërme. Dhe vjen mus me lek am Samstag früh aufstehen. Duhet me lek të zgjohet, të ngrihet herët am Samstag në ditën e shtunë ose të shtunëve. Kujdes pra Samstag dhe Sonntag do ta mbajmë mend nga zonë ka lidhje me diellin. Edhe në gjuhën shqipe ne i themi diell ka lidhje me diellin, pra le të themi të paktën qoftë edhe nga aspekti i dëgjueshmërisë dhe i ngjashmërisë së theksuar. Atëherë Samstag vjen para të diellës Sonntag. Sot mus melek am Samstag früh aufstehen. Duhet të zgjohet melek në ditën e shtunë herët. Shikojmë kur vjen një folje parashtesë ndashme, si folja ndjekse e një folje gjysmë ndihmëse, automatikisht e kuptojmë që nuk do të ndahet. Pse? Sepse do të vinë pjesore në trajtën e pjesores, pra një trajt e pashtjellueshme, pra e pazgjedhueshme. Dhe përgjigja nein, sie hat frei, jo, ajo e ka të lirë, do të themi, e ka të lirë me kuptimin në nuk ka punë atë ditë, është pushim në atë ditë. Dhe zi këtu kan apo mus. Tu do të themi kan lang schlafen. Ajo mund të fle gjatë. Ajo mund të fle gjatë. Dhe vjen më tutje. Mus du heute bis 17 Uhr arbeiten. Duhet të punosh ti sot deri në orën 15:00. Dhe përgjigja nein, ich Kojmë këtu, kan shon 15 Uhr nach Hause gehen,
kann gehen, fragt du, me wendest tatsächlich kann, der jo muss. Pothot un, mund, në shkoj për në shtëpi, schon 15 Uhr. Du, është më mirë të themi schon, djerë në kuptimin që në, ose qysh në, por nuk mund të përdoret zajt, sepse zajt më shumë në kupton një veprim që, në më thënë, ka filluar nga koha në cilën, në themi, do të bëhet fjalë në kontekstin e fjalisë dhe vion ai veprim. Kurse këtu është me kuptimin e gjuhës shqipe qysh, pra që duke filluar nga ora 15, pra ky do të jetë në këtë rast të themi jo do të jetë në këtë rast alternativa saktë përdorim mundësinë dhe jo domosdoshmëri. Hast du im Moment eine Arbeit? Keti për momentin një punë, shikojmë se si themi në gjermanisht për momentin, themi im Moment. Pra, nëse do ta përkthejmë fjalë për fjalë, keti në moment një punë, domethënë në shqipe përdorim për momentin. Dhe përgjigjja nein, ich muss zuerst Deutsch lernen. Tu duhet të vendoset olja müssen që përbën një detyrim, një shtrëngim, një domosdoshmëri. Jo, thot, un duhet fillimisht zuerst, do thot fillimisht Deutsch lernen. Un duhet të mësoj fillimisht gjermanisht. Pra, mendojmë që kjo është edhe përgjigjja e saktë. Shikojmë të dasë gjetnis, po na rezulton që kjo ka qenë përgjigjja e saktë. Kalojmë tek ushtrimi radhës. Atëherë ky ushtrim është një ushtrim që ka në krye radhë këto dy folje, foljen müssen und können në paskajon e tyre. Realisht duhet vinte me shkrim të vogël, por ndoshta për arsye e themi teknike ka ardhur gabimisht, sepse u vjen në jo në kontekstin e një fjalie, por vjen në kontekstin e një terminologjie. Atëherë müssen është folja müssen që me të thënë kuptimet kryesor të kuptimet kryesor të saj janë në detyrimi dhe domosdoshmëria, shtrëngimi për të bërë diçka dhe folja kënën që dy kuptimet kryesore janë aftësia apo mundësia. To janë dy kuptimet kryesore. Dhe këtu kërkesa është lexoni dhe plotësoni tabelën. Duke u referuar tek ky tekst, do të plotësojmë tabelën që vjen në vijim. Atëherë, teksti thotë ich muss zu Arbeit, un duhet për në punë. Shikojmë këtu, nuk ka pasur nevojë të vi folja tjetër, gehen ose fahren ose nuk kuptohet, pra kur nuk kuptohet folja djegëse, atë mundet të bëjmë edhe pa të. Tu në këtë rast ich muss zu Arbeit, un duhet për në punë. Pra të shkoj, nuk kuptohet. Ich kann dich erst heute Abend anrufen, un mund të telefonoj ty vetëm sot në mbrëmje. Yes, do të vi me kuptimin e saj standard, vetëm. Du musst nicht bis 19 Uhr arbeiten, ti nuk duhet deri të punosh deri në orën 19:00. Du kannst jetzt nach Hause gehen, ti mund të shkosh tani për në shtëpi. Mein Sohn muss heute nicht in die Schule. Djali im nuk duhet sot për në shkollë, pra në kuptohet të shkoj në shkollë, nicht in die Schule. Pra këtu, shikojmë, in do të bëj në rasin kalzore, sepse në kuptohet lëvizje in die Schule për në shkollë. Pra djali im nuk duhet të shkoj sot për në shkollë. Kann draußen spielen, ai mund të luaj jashtë, draußen, do thot jashtë. Wir müssen noch arbeiten, ne duhet të punojmë ende, wir können keine Pause machen, ne nuk mund të bëjmë pauze ose pushim. Ihr müsst nachmittags arbeiten, pra kemi ndërkohë edhe, shikojmë pra zgjedhimet në të gjitha vetat, për foljen müssen në kohën e tashme dhe pak shua dhe për foljen können.
Ihr müsst nachmittags arbeiten. Ju, du hört. Topunoni, pas dite. Also pas diteve. Senekone pas dites. Vormittags könnt ihr zu Hause bleiben. Paraditeve, also senekone paradites. Monte cendroni. Also ju, monte cendroni. Nöstepi. Der fundet, sie müssen nicht warten. Ata nuk duhet te pressin. Herr Meier. Zotri Meier. Pra i dhe të hot kjo gjë. Në fakt, ju, këtu shikojmë realisht zi. Dhe shikojmë këtu zbulohet se bëhet fjallë për zi të trajtës së përemrit të mirësjellje zi. Ju nuk duhet të prisni, Herr Meier. Zi kënën jetzt gehen. Ju mund të shkoni tani. Dhe këtu duhet cilin më konkretisht referuar të këteksti zjedhin për katëse. Pra, Olja müssen, veta e par, ich muss, veta e dyt, du musst. A shikojmë që ndryshimi vetën në vetën e dyt është pikërisht uja e temës, do ta humbas metafoni. Dhe si rregull do të mjaftohet me sën e temës, sën e fundore të temës. Dhe du të marrë të, kurse në vetën e parë, shikojmë, qërgullimi është ka humur metafonin dhe nuk ka marrë mbaresën e. Dhe në vetën e tretë, po kështu është zgjedhimi një, si kurse në vetën e parë, pastaj në vetën e tjera, është zgjedhimi i rregullt, shikojmë pra, müssen, müsst, dhe sërisht müssen. Pra, müssen, müsst, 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 dhe sërisht müssen. Pra, müssen do të vlejë për vetën e parë, numri njëjës koha, në fakt, në kemi fjallën në vetën e parë, numri shumës, koha e tashme, edhe për vetën e tretë, numri shumës, si për zi, pra ata ato, edhe për zi të mirësjelljes ju, do të jetë zgjedhimi njëjtë. Dhe pastaj folja kënën e njëta, vlen e njëta, kanst, do të marrë së tën, por do të ketë çrregullim tek zanoria ë e rrymës, do ta humbas, do të tjetërsohet nga ë në a. Kurse në po kështu në vetën e parë, në vetën e tretë do të jetë njëjtë kan, dhe pastaj në vetën e tjera do të jetë e rregullt. Kënen. Pastaj do të jetë e të vogël, në fakt. Kënt, dhe sërisht, kënen. Pra, kjo do tjetë përsa i përket zjedhin të këtyre dy foljeve. Dhe të qikojmë të këtas e gebnis, po në rezulton që është plëcuar sakt se cilin nga zjedhimet. Dhe jemi me ushtimin e fundit. Këtër ushtim të fundit, sërisht, kemi një pikë çuditse nga kërkohet të vëmendje. Ish mos cu abajt gehen. Shikojmë pra jo që tha më herët, nëse folja ndjekse, folja gjysmëndimëse është e nënkuptueshme, mund të bëhet edhe pa të. Pra thot, kemi mundësinë ose ta themi në formën e plot, ish mus cu a bajt gehen, por kemi mundësinë të themi edhe ish mus cu a bajt. Dhe njëta edhe për rastin e foljes shpreshen, ish kan dojq, shpreshen, por mund thuhet edhe ish kan dojq, sepse është e nënkuptueshme, folja ndjekse, folja gjysmëndimëse. Dhe sërish jemi me këtë ushtrim të tipit të plotësimit, atëherë thot ish, mus, pra zgjedhimi i vetës së parë. Numër një, koha tashme, ish mus zu arbeit, ish kann dich erst heute Abend anrufen. Du musst nicht bis 19 Uhr arbeiten. Pra dhe njërë sipër, unë duhet për në punë, pra në kuptohet duhet të shkoj për në punë. Ich kann dich erst heute Abend anrufen und mund të telefonoj ty vetëm sot në mbrëmje. Rria dy, du musst nicht bis 19 Uhr arbeiten, ti nuk duhet të punosh deri në orë 19, a deri në 7 mbrëmje. Do të ketë zgjedhim të çrregullt, folja kënë. Do të ketë zgjedhim të çrregullt për edhe për vetën e dytë, pra për të gjithë numrin njëjës, vetën e parë, të dytë dhe të tretë do të ketë zgjedhim të çrregullt. Por do të jetë zgjedhimi e çrregullimit i njëjtë edhe për vetën e parë dhe për vetën e tretë.
Mein Sohn, pra, Dr. Hans, der ist äquivalent mit er, muss, pra, njëjtë sikurse në vetën e parë, heute nicht in die Schule. Djali im nuk duhet sot për në shkollë, pra të shkojë, nuk duhet të shkojë. Er kann, pra, është i njëjtë zgjedhim sikurse ich, edhe er kann draußen spielen, mund të luaj, jashtë ai, mund të luaj, jashtë. Wir müssen, pra, zgjedhim rregull në këtë rast, noch arbeiten, ne duhet të punojmë ende. Wir können keine Pause machen, ne nuk mund të bëjmë pause. Ihr müsst nachmittags arbeiten, ju duhet të punoni pas ditëve. Vormittags könnt ihr zu Hause bleiben, para ditëve, ju mund të qëndroni në shtëpi. Dhe këtu, në fakt është paremi mirësjelljes, zi, por kjo vlen edhe për ato, zi müssen nicht warten, Herr Meier. Ju nuk duhet të prisni, Herr Meier, zotëri Meier. Sie können jetzt gehen, ju mund të shkoni tani. Ky pra është plotësimi, shikojmë tek Ergebnis, dhe na figuron që e kemi plotësuar sakt, se cilën nga këto alternativa. Kemi mbritur kështu shikuesin dorë në fundin e kësaj teste, në fundin e saj. Shpresojmë të keni qenë të dobishme dhe do t'ju përshëndesim. Mirë takoshim herën tjetër, bisum nesër mal.